Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, po ndiqni edicionin Qendror të Lajmeve këtu në ekranin e kanalit 7. Ndër të tjera do të ndiqni. Autori plagosjes në zyrën elektorale të Partisë Demokratike në Kavaj flet nga Arratia. Kam qenë mbështetës i opozitës në kërkim për ngjarjen edhe dy të tjerë. Rama dhe Basha përplasën për Kavajën, kryeministri mohon që ngjarja të ketë motive politike. Kreu i Partisë Demokratike akuzon militantët socialistë. Antiterrori heton Rudolf Nikolajin, personin që plagosi me thik 5 besimtar musliman në xhami, akuzohet për nxitjet e terrorizmit. Qeveria firmos kontratën për aeroportin e Vlorës, projekti me vlerë 100 milion euro do të finalizohet nga biznesmeni Bejgjet Pacolli. Njemi me gjërësisht me edicionin informativ. Autori në Arati plagosjes në Kavaj ndryqim Jonuzi ka mohuar tjetë nëzitru nga Partia Socialiste. Madja i ka deklaruar se është mbështetës i Partisë Demokratike. Në kërkim për plagosjen e sekretarit të Partisë Demokratike, janë edhe dy personat të tjerë të përfshirë në konflikt. Ndryqim Jonuzi, autori i plagosjes e sekretarit të Partisë Demokratike në Kavaj, nga Arratia ka hedhur poshtë akuzat e opozitës se është i përfshirë në Partinë Socialiste. I kërkuari nga policia është shprehur nëpërmjet një video të shpërndar në rrjetet sociale se ka përkrahur më herët Partinë Demokratike. Unë kam bërë shumë më tepër sakrifica për PD-n. Patyshim që nuk jam krenar për atë që kam bërë. Si besimtar që jam, Zoti më fal, se duhet kisha bërë sabër dhe kur shoh tek temi stresin që del mes rrugës, i zer rrugën, dalin dy horra dy bosit forcë prak fushatë e mbocupa dhe vetëm thjesht i kam fol. Habë rrugën nuk e shef që kejë nonë në dy më shami dhe këto tipët që habën kësë sjellët, e shtërmën buzët, e shtërmën vetët, kjo është problemi më shë që si kom dërruni herë do të kurëtë. Ndërko, policia ka shpalur në kërkime dhe dy personat të tjerë. Si pas burimeve, në kërkim janë Markel Shtylla dhe Dorian Troplini. Mësojt se Troplini e Shtylla kanë qënë të parët që kanë nisur konfliktin. Ata kanë hyrë në zyrën elektorale të Partisë Demokratike në Kavaj dhe e kanë dhunuar fizikisht sekretarin, e më pas ka ndërhyrë Jonuza i cili ka qëlluar me pistolet. Tre personat akuzohen për plagosje të rënd me dashje të kryer në bashkëpunim. Ndriqim Jonuzi është një emër i njohur për policin. A i është arrestuar në 13 mars të vitit 2014, pasi ishte shpalur në kërkim nga Interpol Roma për vrasje, ngjarje ndodhu në vitin 2007. Partia Socialiste mbylli këtë të martë fushatën Elbasan. Kryeministri Rama paralajmëroi presidentin të ketë kujdes, pasi socialistët dinë shumë për të. Rama komentoi edhe ngjarjen e Kavajës dhe tha se autori, një militant i Partisë Demokratike, duhet të përballet me drejtësinë. Socialistët mbyllën sot fushatën e Elbasan me një takim në stadiumin e qytetit. Kryeministri Rama mbrojti që në nisje patronazhistët, ndërsa paralajmëroi presidentin Meta se socialistët dinë shumë gjëra për të. Patronazhistët ta nuk punojnë me numrin e identitetit në kartë. Tani kanë zjerë vërdal hijen e patronazhistit. Unë jam shumë gërat për gjithë patronazhistët e Partisë Socialiste në Shqipëri. Janë ata që e bëjnë Partinë Socialiste skuadër të dekë, se e dëgjuat ligën, më kanë marrë kartën, dha. Më dinë numrin. O Ligë, po ne dim shumë gjëra aty se ai numri si duhet drejtë. Rama tha se mandati i tretë duhet për të vijuar me reformat e mëdha dhe ndryshimet që do të garantojnë zhvillimin e Shqipërisë. Por në fjalën e tij, lideri socialist sulmoi edhe rivalët politik. Ju kërkoj ju dhe shqiptarëve mbështetjen për një mandat tretë për Partinë Socialiste. Unë jam këtu sepse jam i pakënaqur. Unë jam këtu sepse të gjitha gjërat që kemi bërë nuk janë të gjitha ato që ne mund, duhet dhe do të bëjmë për Shqipërinë. Partia Demokratike nuk e meriton që Elbasani t'ia hedhë sytë. Pa llogarit pasaj atë partinë tjetër. Atë partinë tjetër të profesor, doktoresh, infermiere Monika Kremadha. Se ajo është pasaj hataja më e madhe. Në qytetin e Kostandin Kristoforidi, të votosh Monika Kremadhi, do të thotë
t'i ngresh nga varri të gjithë rinindasit e Elbasanit. Me herët gjatë ditës, kryeministri ishte në Tiranë, ku foli edhe për ngjarjen e Kavajës. Autori jo vetëm që nuk ka lidhje me Partinë Socialiste, apo me fushatën tonë, por përkundrazi është një militant i Partisë Demokratike në një sherrë për arsye që nuk kanë asnjë lidhje me politikën. Që gjëja është e patolerueshme, që autori duhet çuar më një herë përpara drejtësisë dhe që Lulzim Basha nuk duhet ta politizojë ngjarjen, ndërkohë që Ilir Meta duhet ta ndali fushatën e tij idioteske të tensionimit të situatës. Edhe në Tiranë Rama përsëriti akuzat ndaj opozitës që sipas tij bën premtime Bosha. Kreu Demokrat Lulzim Basha ka bërë përgjegje së Diramën për ngjarjen e ndodhur në Kavaj, ku mbeti plagosur antari i Partisë Demokratike. Ndërsa gjatë takimit me banorët e Kamzës, Basha ka akuzuar kreun e kadastrës Artan Lame se po mashtron qytetarët duke premtuar legalizime, kur në fakt kanë ndërmend të shembë ato pas zgjedhjeve. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka akuzuar kryeministrin Rama për plagosin antarit Partisë Demokratike mbrëmjen e së hënës në Kavaj. Gjatë një takimi me banorët e këtij qyteti, Basha deklaroi se pavarësisht kësaj, asgjë nuk e pengon, Partia Demokratike të fitojë në 25 prill. Është një flag, një fatër zjarri e shpresës që nuk e shruam dot. Asgjë i bekuar që është bereqeti fitores tonë me 25 prill, që nuk e mbyll dot e nuk e kyç dot. As sulmi burracak i Edirames dje, për kundrazi jemi më të vendosur se kur. Pas dite Basha ka qenë kamës për nga ka sulmuar ash për drejtorin e përgjithshëm të kadastrës Artan Lame. Pas publikimit të një materiali ku dëgjohet Artan Lame të flasë për procesin e legalizimeve, Basha deklaroi para qytetarëve të Kamzës se kjo qeveri kërkon që të prish shtëpit pas 25 prillit. Legalizim, ku në fakt qëllimi është t'ju aprish pas zgjedhjeve, patëm shpërblim, vetëm që t'ju marë votën me mashtrim. Ky është Edi Rama i vërtet, ky është Edi Rama i këtyre 8 viteve, që vetëm pak metra më tej, firmosi legalizimin falas. Basha u premtoi qytetarëve se në rast se fiton në 25 prill, ai do të përfundojë procesin e legalizimit të shtëpive pa leje. Për të përfunduar procesin e legalizimit, për të mundur që të gjitha ta, të cilët për 8 vite më kotë shpresuan, e paguan rrëshfetet majme, e nuk ja donën të siguronin dot dokumentat e shtëpive të tyre. Për të gjitha ta, që meritojnë dhe do të kenë me planin tonë përfundimin e këtij procesi, për të gjitha ta që duan të gëzojnë, ta mbajnë, ta shesin e ta zhvillojnë pronën e djeshtës e tyre, votojni me 25 ndryshimin, votojni numrin! Lideri i opozitës Basha u bëri apel qytetarëve të marrin pjesë në votime, të mbështesin Partinë Demokratike. Kreu i KQZ-s Ilirian Celibashi u ka bërë thirrje liderve politik për vetëpërmbajtje pas incidentit të regjistruar në Kavaj. Celibashi pohon se identifikimi elektronik i zgjedhësve në disa qendra votimi, kryesisht në zona të thella, rrezikohet. Nisur nga incidenti në një prej zyrave elektorale të Partisë Demokratike në Kavaj, ku mbeti i plagosur 27 vjeçari Bledar Okshtuni, komisioneri shtetror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi vlersoi se zhvillimi i një procesi të qetë zgjedhor varet më së shumti nga sjellja e partive politike. Udhëzi politik kanë shumë në dorë në këtë situatë. Nuk e di se ndoshta mund mos kem as pozitën institucionale për ta adresuar këtë çfarë do të them, por është shumë e rëndësishme që ata të kenë vetë përmbajtje. Unë e kuptoj shumë mirë, njëri është president, tjetri është kryeminist, tjetri është lider i opozitës, po jam i sigurt se cili prej tyre ka kaq karatin e leadershipit që të kuptojnë që sidomos sa më afër ditës së zgjedhjeve, aq më qetë ata do duhet të shfaqin retorikën e tyre politike. 4 ditë para se qytetarët i drejtohen kutive të votimit, identifikimi elektronik i zgjedhësve në disa qendra votimi, kryesisht në zona të thella, të rrezikohet.
Përcaktimi i personave që do të administrojnë këtë pajisje ku votuesi identifikohet përmes letër njoftimit, pasaportës biometrike dhe shenjës së gishtit është ende i papërmbyllur. Edhe mund të ekzistojë të paktën gjykuar nga ajo çfarë ne kemi si të dhënë deri tani që disa prej qendrave votimit janë pikërisht qendra votimi në zona shumë të thella, nuk ka aplikime, po përpiqemi që në ato zona të cilat nuk ka aplikime, por në zonat afër tyre numri është më i madh, të çojmë ata aplikantë si operator të cilët vend banimi tyre është afër zonave rurale në të cilat nuk kemi patur aplikime. Po thuaj se në të gjitha qarqet mund të ketë 2, 3, 4, 5 apo 10 qendra votimi. Referuar zgjedhjeve ndër vite ku pengesë nxjerrin sa më shpejt rezultatet e zgjedhjeve, është bërë lodhja apo sëmurja e papritur e numëruesve të votave. Ilirian Cilibashi kërkoi partive politike të mos ushtrojnë presion mbi ta. Të lodhen sa më pak, edhe të mos urdhrohen të sëmuren dhe të lodhen. Puna është me stres në fakt dhe duhet t'i mirë kuptojmë, por jam i sigurt nëse nuk do t'jetë presioni i partive politike apo dhe i kandidatëve, do t'jenë aq të relaksuar sa procesin numërimit të letrave votimit do t'a bëjnë shumë mirë edhe në kohën e përcaktuar nga ligji. Për Vlorën, Beratin, Korçën, Gjirokastrën, Elbasanin dhe Fierin, fletët e votimit janë depozituar në KQZ. Brenda të martës dorëzohen edhe përqarshjet e tjera. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të Kosovës do të vëzhgojë nga afër procesin zgjedhor në Shqipëri. Zëdhënësi Valmir Elezi tha se një delegacion nga Prishtina do të përpiqet të mësojë nga përvoja e parë e zbatimit të identifikimit dhe numërimit elektronik në Tiranë. Ndryshimet në kodin zgjedhor dhe implementimi i tyre më 25 prill ka tërhequr vëmendjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në Kosovë, të cilët do të vëzhgojnë procesin nga afër. Zëdhënësi i KQZ-s, Valmir Elezi, deklaroi se përvoja shqiptare do të jetë një tregues i rëndësishëm për punën e institucionit që ai përfaqëson. Në përbërje të delegacionit KQZ-s që do të qëndrojë gjatë fundjavës në Shqipëri, do të jenë anëtar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por sigurisht edhe staf nga sekretariati i KQZ-s, të cilët do të thotë jo vetëm gjatë ditës së zgjedhjeve, por edhe më herët do zhvillojmë takime të ndryshme me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve atje, me trupa të caktuara zgjedhore për të parë do të thotë kryesisht se si do të bëhet implementimi i këtyre risive në procesin zgjedhor në Shqipëri. Në fokus do të jenë risit në organizimin e këtyre zgjedhjeve parlamentare, kryesisht përdorimi i teknologjisë. Identifikimit elektronik të votuesve që do të bëhet në të gjitha qendrat e votimit, si dhe votimin dhe pashtu numërimin elektronik të fletë votimeve në një zonë të caktuar në kryeqytet, do të thotë në Tiranë. Këto janë projekte që realizohen për herë të parë në Shqipëri dhe do të shohim nga afër se si po zbatohen ato në teren. Për herë të parë, rreth 23.600 votues në Tiranë do të kenë mundësi të ushtrojnë të drejtën e zgjedhjes dhe të numërimit të votave në mënyrë elektronike. Sulmi me thikë të xhamia Dine Hoxha do të hetohet nga sektori i antiterrorit. Policia e shtetit ka dyshime se Rudolf Nikolaj, edhe pse i sëmur me depresion dhe çrregullime të tjera psikike, mund të jetë nxitur nga ekstremizmi fetar. Zbulon detaje të reja në lidhje me hetimet për ngjarje në rënd që ndodhi një ditë më parë në xhamin Dine Hoxha në Tiranë, ku 34-vjeçari Rudolf Nikolaj plagosi me thikë 5 persona. Sipas burimeve, çështja do të ndiqet nga sektori antiterrorit për shkak se ka dyshime të forta që Nikolaj të jetë ndikuar në aktin e tij nga ekstremizmi fetar. Ka qenë policia e shtetit ajo që ka referuar rastin në prokurori për nxitje dhe financim të terrorizmit, ndërsa Nikolaj do të përballet edhe me akuzën e plagosjes dhe mbajtjes së armëve të ftohta. Ai hyri brenda ambienteve të xhamisë dhe plagosi 5 persona, ndërsa baba i tij tha se ai kishte patur lidhje me disa imam në Maqedoninë e Veriut. I riu vuan nga probleme të shëndetit mendor dhe prej kohësh kishte lënë mjekimin. Më herët ai ka qenë i shtruar edhe në spital, ku po kurohej për shkak të depresionit. Rudolf Nikolaj ishte përfshirë gjithashtu në një konflikt tjetër një muaj më parë, gjithashtu për plagosje me thikë.
Qeveria ka nënshkruar kontratën me kompaninë që do të ndërtojë aeroportin e Vlorës. Vlera e projektit arrin në 100 milion euro dhe do të mbulohet 100% nga investitori Bejgjet Pacolli, ndërsa punimet do të nisin brenda vitit. Qeveria firmon si kontratën me konsorciumin Mabetex Group për ndërtimin e aeroportit të Vlorës, por punimet për këtë vepër do të nisin brenda 14 muajve. Pas rinasit dhe kuksi, aeroporti Vlorës do të jetë porta e tretë ajrore, projekti cili arrin në 100 milion euro. Për kreun e qeverisë, fitimi kësaj gare nga Bejgjet Pacolli ishte rastësor dhe konsorciumi ka garantuar 100% të investimit. Kur Belinda më ka telefonuar dhe më ka thënë që Baza Bejgjet ka hyrë në garë, dhe për hirë vërtetës ka qenë një tjetër arsye për ta dashur, për ta respektuar, për ta admiruar Bazën Bejgjet, sepse ne jemi shumë miq. Por absolutisht nuk zgjodhi rrugën e një telefonate me mua, apo me Belindën, apo me këdo qoftë, sepse ai këtu është në shtëpinë e vet. Konsorciumi ka paraqitur të gjithë financimin në blok. Ky projekt ka ende disa studime që duhet të kryej, ndaj për këtë arsye punimet nuk do të nisin direkt pas në shkrimit të kontratës. Në këtë aeroport, përveç aviacionit civil që do të kryej pra fluturimet, kemi edhe dy sektor të tjerë të rëndësishëm të aviacionit civil, të cilët janë mirëmbajtja e avionëve, që nuk ka ndodhur kur më parë në Shqipëri, dhe sigurisht edhe kargo. Mirëmbajtja e avionëve, hangarët, si që quajmë ne ndryshe në gjuhën e aviacionit, do tjetë një sektor i ri i zhvilluar në aeroportin e Vlorës. Për investitorin Bejgjet Pacolli, aeroporti Vlorës do tjetë projekti me cilin ai do të krenohet në Shqipëri. Do t'jem krenar unë që kom pas shansin që një oper e tilë të ndodhë këtu në vendin cilin unë e dua, në vendin ku me rëndon koka, dhe jam krenar që këtë e bëj për popullin tim, për kombin tim. Aeroporti Vlorës do tjetë një hapësirë ku do t'ullin avion transoqeanik, ndërsa pritet i jap një zhvillim të madh ekonomisë së zonës, por jo vetëm. Edhe në këtë rast, qeveria del garant për trafikun e munguar në këtë kontratë. Vendimi për karantinë dyjavore për ata që hyjnë nga Maqedonia e Veriut dhe Greqia është reflektuar në rënje të fluksit në pikat kufitare. Gjatë ditës së martë nga Qafana dhe Kapshtica kanë hyrë vetëm ata shtetas që kanë pasur nevoja të domosdoshme, si dhe mjetet e tonazhit të rënd. Bie në maksimum numri i hyrë daleve në pikët e kalimit kufitar të Qafanës. Shkak është bërë urdhri për karantinimin e të gjithë shtetasve shqiptarë dhe të huaj që hynë nga Maqedonia e Veriut në drejtim të Shqipërisë. Por numri ka rënë edhe me dalje nga vendhyn në drejtim të vendit qi. Të vetmit që përdorin pikën e kalimit kufitar të Qafanës janë drejtuesit e mjeteve të tonazheve të rënda, por edhe shqiptarë që përdorin Maqedoninë e Veriut për të kaluar tranzit drejt të Greqisë. Si pas autoriteteve në territorin shqiptar kanë hyrë këtë të martë jo më shumë se 15 persona. Numër ky shumë i ulët krahasuar me atë të një dite më parë, kur në vendin ton hynë dhe dolën rreth 3500 shtetas. Ndërkohë, edhe ata që kanë kaluar në pikën kufitare thonë se e kanë pasur të detyrueshme lëvizjen drejt Maqedonisë së Veriut. Sot ke bërë dalje nga Shqipëria në drejtim të Maqedonisë së Veriut? Dhe po sot e kthyer? Dhe çfarë thon? Do javë në shtëpi. Ju morën të dhënën numër telefonit? Po, të dhënën numër telefonit, në qofë se edhe i 7.000 euro gjofë, i gjofë të vogit. Kush ju a bëri me dije kërë? Ndo nga njëri, kur hyra. Nga po vjenë? Una, po. Nga Struga. Nga Struga? Po. Po nga jeni? Nga po brati. Po, e dinit se do karantinoheshit 14 ditë nëse vjen nga Maqedonia e Veriut? Nuk e di. Po qëfar do bësh tani? Do rrit në shtëpi. Nga jeni? Nga Prijasi. Punoni në? Maqedoni. Po punoni këshu çdo ditë, shkoni vini apo? Jo, kemi 3 muaj në rrim atë. Po pse u kthyet sot? Po sot e bëra 3 muaj, nëse pas nesër bëra 3 muaj, prandaj erdha. A e dini se do të karantinoheshit nëse do hyni këtu? Anë gjova në vend me lajme, ama nuk e dija sigurt. E njëjta situatë është paraqitur edhe në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës dhe atë të Kapshticës.
Ulja e fluksit të lëvizjeve në dogana erdhi pas vendimit të Komitetit Teknik të ekspertëve, i cili riktheu karantinën e detyrueshme për 14 ditë për të gjitha ata persona që hyjnë në territorin shqiptar nga Greqia dhe Maqedonia e Veriut. Rikthimi në shkollë për mësim pas pothuajse një viti online, gjimnazistët nuk e kanë pritur me shumë gëzim. Ata thonë se nuk i kanë marrë dijet e plota për të hyrë në provime dhe se kanë mbetur shumë pa kohë për përsëritje. Sipas të rinjve, mësimin e distancë e ka çuar në humbje këtë vit shkollor. Procesi mësimor për gjatë këtij viti shkollor është ndarë mes bankave të shkollës dhe mësimit nga shtëpia. Por rikthimin në gjimnaz nuk e kanë mirë pritur një pjesë e nxënësve. Është pak problem për mendimin tim për nxënësit të kësaj gjenerate, jo vetëm neve që jemi në gjimnaz, po sidomos ato që janë nëntëvjeçare. Nuk do na pëlqente që vazhdonim kështu dhe më tej. Në fakt nuk e kemi pritur dhe shumë mirë, sepse gjysma e vitit thuajse është bërë online edhe rikthimi në shkollë është shumë e vështirë për ne. Tani që do bëjmë edhe testet, nuk mundet sepse gjatë gjithë kohës që kemi qenë online nuk i kemi marrë informacione ashtu siç duhet. Ndërsa thonë që procesi në distancë ka rezultuar problematik, të rinjtë e konsiderojnë me shumë humbje këtë vit shkollor. Ky për mendimin tim nuk quhet vit shkollor, sepse nuk është se kemi mësuar, kemi shumë mangësi. Sidomos për neve që jemi për shumë në gjimnaz, berët parë se ata të klasave të nënta. Edhe më shumë e kemi kaluar kohën online, se sa kemi bërë mësim. Na kemi filluar dhe më thonë me përsëritje për atë çfarë nuk kemi kuptuar në mësimin online, por prapë do t'jetë shumë e vështirë për një afat kaq shkurtës edhe pak mbaron shkollat. Pavarësisht se ajo pjesë na ka ndihmuar është shumë e pak për të vim në shkollë tani të bëjmë provimet është e pamundur. Ekspertët e shëndetësisë u shprehen se vendimi për kthimin në shkollë dhe të viteve të para dhe të dyta të gjimnazit erdhi për shkak të lehtësimit të situatës epidemiologjike në vend. Jemi në monitorim të vazhdueshëm, por mund ta guxojmë në këtë situatë që jemi, ne mund të guxojmë të hedhim një hap të tillë. Krahas rënës së numrit të përgjithshëm, krahas numrave në rritje të vaksinimit, dhe uljes së numrit të shtrimit në spital, po të gjitha parametrat e tjera përse përket Covidit, mendoj që është një hap drejt fillimit të normalizimit. Ndërsa gjimnazet dhe shkollat nënvjeçare aplikojnë mësimin në shkollë, universitetet vazhdojnë online që prej fillimit të vitit akademik. Ekspertët arsyetojnë mos kthimin e studentëve në auditor si një mënyrë për të mos përhapur infeksionin. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion qendror informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.